I ftohti ekstrem pushton New Yorkun, 13 persona humbin jetën. Të paktën 13 persona kanë ndruar jetë në New York nga i ftohti ekstrem. Vendi po përballet me valën e 11 radhazit të ftohtit, e cila ka ngri rrugët dhe sheshet, ndërsa autoritetet po bëjnë thirrje qytetarëve të kufizojnë lëvizjet e tyre dhe të mbrohen nga temperaturat ekstreme. Këtë mëngjes, 16 nga bashkëudhëtarët të New Yorkut vdiqën ndërsa ishin jashtë gjatë kësaj periudhe të ftohtë ekstrem. Në 13 prej tyre rasteve, gjetjet paraprake tregojnë se hipotermia luajti një rol, tha kryebashkiaku i vendit. Mediat e huaja shkruajnë se metropoli verilindor i Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të jetë duke përjetuar aktualisht periudhën më të gjatë të vazhdueshme të temperaturave nën zero në të gjithë historinë e qytetit. Për të adresuar këtë situatë, autoriteti bashkiak mobilizoi një flotë prej 20 automjetesh me personel shëndetësor si dhe qendra ngrohje për raste emergjente. Sipas statistikave zyrtare midis viteve 2005 dhe 2021, qyteti New Yorkut regjistroi midis 9 dhe 27 vdekje në vit të lidhura me të ftohtin. Ky numër u rit në 34 në vitin 2021 dhe 54 në vitin 2025.